Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Sot do të flasim për një lutje të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili na tregon për atë njerëz i cili është borxhli ose ai njerëz i cili ka marrë borxhe dhe nuk po ka mundësi që t'i japi ose t'i kthejë këto borxhe që ua ka marrë njerëzve. Dhe profeti alaihi sallatu wasallam në këtë hadith na tregon se si duhet funksionojë ose se si duhet lutet besimtari që Allahu xhelel xhelalu t'i japi mundësinë atij, t'i lehtësojë atij që këto borxhe që i ka t'i kryhen ose t'i kthejë njerëzve. Me hadith thot profeti alaihi sallatu wasallam, Allahu më kfini bi halalik an haramik wa aghnini bi fadlik amman siwak. Në këtë hadith profeti sallallahu alaihi wasallam thot, o Zoti im, më bëj që të më mjaftoj halali yt. Pra o Zoti im, më bëj që të më mjaftoj halali yt. Pra e lejuara jote. Dhe të mos i afrohem haramit, pra të ndaluarës. Dhe më bëj të pasur me mirësitë e tua. Pra o Zot, më bëj të pasur me mirësitë e tua. Që të mos kërkoj prej tjetër kujt përveç teje. Pra mos t'i kërkoj as kujt tjetër përveç teje. Kjo është lutja, një nga lutjet që ka ardhur sa i përket ke borxhliu, ai i cili ka borxhe. Pra profeti alayhi salatu wasalam i tregon muslimanëve se si ata duhet luten kur kanë hallë dhe kur kanë borxhin dhe nuk e kanë mundësinë për ta kthyer atë borxh, e bëjnë këtë lutje duke thënë Allahumma kfini bi halalik an harami wa aghnini bi fadlik amman siwak. O Zoti im, më bëj që të më mjaftoj halali yt dhe të mos i afrohem haramit, pra të ndaluarës, dhe më bëj të pasur me mirësitë e tua, që të mos kërkoj prej tjetër kujt përveç teje, o Zot. Kjo është lutje që ka ardhur nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ne të qëndrojmë pak i kjo lutje, se është lutje e madhe realisht, e bukur, që profeti alaihi salatu wasallam i këshillon dhe i orienton besimtarët, që kur janë në situata të tilla, le ta bëjnë këtë dua, këtë lutje. Ne duhet të kuptojmë që e para muslimani, para se të shkojë ke borxhi, është mirë që ai mos të marrë borxhe, mos të i afrohet kësaj gjëje. Sepse sido që të jetë, borxhi në një farë mënyrë është i lloj nënshtrimi. Është i lloj përulje ndaj krijesave. Thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam i hadith, thot wa izzul mu'min, krenaria e besimtarit është që mos i kërkoj askujt tjetër përveç krijuesit gjithësisë, vetëm Zotit. Pra, nëse i kërkon Allahut, ti krenohesh. Nëse i kërkon krijesave, ka një lloj nënshtrimi për ulësie ndaj krijesave, nuk e ka atë krenarin. Dhe thot profeti alayhi salatu wasalam, krenaria e besimtarit ku është? Që ti mos i kërkoj askujt tjetër nga krijesat përveç krijuesit. Pra, mos i nënshtrohet, mos i zgjasë dorën askujt. Kjo është ideja. Pra që do thot ta përballosh jetën me atë sakrificën tënde, me veprimet e tua, me punët e tua, gjithmonë ke në kuadrin e të lejuarës, kuadrin e halalit. Prandaj dhe profeti Ali sallallahu alajhi wasallam po na tregon se krenaria e besimtarit është që mos i kërkoj askujt përveç krijuesit. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.